Programi rehabilitimit dhe rindërtimit qendrave shëndetësore dhe ambulancave kudo në vend do të vijojë, pra nuk përfundojmë vetëm me 300 qendra dhe ambulanca të cilat tashmë janë në finalizim dhe janë pra përfunduar, por do të vijojmë derisa edhe qendra më e fundit apo ambulanca më e fundit në zonat më të thella të jetë pra rehabilituar dhe të ketë kushte dhe standarde bashkohore për t'i ofruar shërbim sa më të mirë qytetarëve tan. Nga ana tjetër, ashtu sikur se po vijon në të gjithë vendin, edhe këtu në qendrën shëndetësore Synej, vaksinimi i banorëve është duke vijuar, janë vaksinuar më shumë se 670.000 qytetar deri tani, ku më shumë se 210.000 qytetar tashmë kanë kryer dozën e dytë të vaksinës, pra janë më të mbrojtur. Dua që të informoj këtu se procesi i vaksinimit po vijon me ritme shumë të mira. Sot presim sërish dozat vaksinave Pfizer, nëpërmjet kontratës son me Pfizer dhe gjithashtu edhe kontratës pjese mbështetjes bashkimit Europian, do të mbërin sot në vend 12.870 doza të vaksinës Pfizer, ndërkohë që ato do të shpërndahen me njëherë në gjithë teritorin për të vijuar qoftë me vaksinimin e kategorive të planifikuara, qoftë me rivaksinimin, pra me dozat e dyta me këtë vaksinë.